Dita ton! Ona jam Dua, jam e kom posha, vjet kom 9. Edhe po, ona do t'jo tregoj për ditën tem. Dita jam ka qenë e mirë shumë. Edhe kom lujt me shoqet, kom daj me nonën, kom nejt me motrën, jena knaq, kena kesh, kom hungër sende, po, sa ditë u konë shumë e mirë, edhe shumë fantastike për mu, edhe inshallah ju kaloni një ditë mirë, sa do së nesër, edhe po, kom e fol tash ma shumë të qëtë video, kom e fol për filmin tem preferum, edhe kom e ju sugjeru edhe juve. I kom tri filma të sugjeru, nëse është viti i ri, ose nëse jo, ashtu, Krishtlindjet, Christmas, New Year's, ju sugjeroj Home Alone. Home Alone është një film shumë e mirë. Nona e ka harru djalin në shtëpi, edhe djali të ndajt, i kanë ardhë dy njerëzit që dëshin me hi, se babu i dëshin me hi, po djali ngëtke shumë, ja qëtke sendet, i ka mbyt. Tëna dy tjera, një është K-pop Demon Hunters, është shumë një kung, ka kunga edhe është shumë e mirë se bëhen për një të ri qika që e bojnë, mu e shpëtojnë në honeymoon edhe jonë, po do ka gjosh djem që dojnë me prish, unë demons, po Rumi është the main character. Rumi është një demon, po e ka shef për shoqet e veta. Të na qështu, ja tregoj shoqe edhe shoqet jo e nu, po të na pet jo në bashku edhe qështu, edhe demons di qa që kur kanë shku, edhe në fundit është një Last Christmas, është shumë një e mirë, edhe po, Zdi qatë shumë me jo spjegu për Last Christmas, po shumë një film e mirë se s'jam të mbaj mend, e kom bosh, e kom, like, e kom haru. E, fakt 4 i kom edhe Grinch. Grinch ndoshta e dëni. Është një puppy thing, green, njere, as di qa është. Ai s'do me festu vitin e ri ose Krishtlindjen, s'di ja qysh është. Edhe po, të na një qika ja ka ndryshu jetën edhe e ka thirr për me festu, ai shkove me qenin e vet, edhe po. Kjo është dita, kjo është qa po ju tregoj, edhe tung, tung, natën e mirë ose ditën e mirë. Bye! Kalon e mirë edhe shkëlqene gjithmonë.